Në këtë pikpamje mendoj që ka qenë një fitore opozitës pavarësisht diskursit radikal të saj, edhe për arsye të tjera, që të gozhdoi në kuptim me qeverinë shqiptare dhe të arrijë që të në kuptim të përçajë të majtën, e cila praktikisht ka mbritur si e tillë në ditën e zgjedhjeve, e cila do të jetë mbas dytë ditësh. Dhe eventualisht të rrisë shanset e saj për fitore, sepse në Shqipëri tradicionalisht, kronologjikisht, nëse majta është e përçar, e djatha ka gjasa eksponenciale të rritura që të fitoj zgjedhjet. Në këtë rast, Lulzim Basha, po të shikosh edhe fushatën e ti, është në një moment, le të themi, pozitiv, me qenë se ka rritur të bëj këto element me një mas dhe me dashin e ti, me një mas me pa dashin e ti, sepse koalicioni si, ashtu si ka funksionuar, ka pas problemet e veta, pavarësisht se nuk ka dalë publik, pra ka qenë sekret publik që ka pas probleme me disë partnerëve.